Do you have the right prophetic expectations concerning Israel? And when I say Israel, I mean both the land of Israel and the people of Israel, in a broad sense, the Jewish people. A keni prishmërit e duhura profetike në lidhje me Izraelin? Dhe kur them Izraelin, e kam fjalën si për tokën e Izraelit, ashtu edhe për popullin e Izraelit, në kuptimin e gjerë, pra popullin hebre. Kur shohim profecit, mund të jemi të sigurt për diçka. Perëndia do të lëviz fuqishëm në ditët e fundit. Dhe një pakic, më specifikisht 1/3 e popullit hebre, ai do ta sillë në besim. Dhe besim do të thotë të pranosh ungjillin. E dim se çfarë thot profeti Zaharia, që në ditët e fundit, kur Izraeli të jetë i rrethuar nga armiqtë, kur çdo kom do të ngjitet për të bërë luftë kundër Jeruzalemit dhe kundër popullit hebre, e dim që Mesia do të vijë. Dhe kam fjalën për ardhin e tij të dytë, dhe ai do të çliroj popullin e tij të beslidhjes së vjetër. Dhe Zakaria thot kështu: ata do të vështrojnë nga ai që shporuan dhe do ta pranojnë atë. Dhe do të vajtojnë si për ardhin e tij të parë, kur ai vdiq në kryq. Do ta pranojnë atë dhe pastaj, saktësisht siç mësoi Mesia në fund te Mateu 23, do të shohim se do të themelohet mbretëria. Of Matthew 23, we see that the kingdom is going to be established. God is faithful. And if we look, not just with prophetic eyes, but just with natural eyes, we can see something. We can see, as the prophets told, God is going to return the Jewish people back to the borders of Israel. And that is exactly what is happening. Perëndia është besnik, dhe nëse shohim jo vetëm me një sy profetik, por edhe me sy të zakonshëm, mund të shohim diçka. Mund të shohim siç na kanë thënë profetët, se Perëndia do të rikthejë popullin hebre në kufit e Izraelit. Dhe pikërisht kjo është duke ndodhur, dhe po rritet. Ka filluar para pak kohësh, por mos u gaboni, edhe pse shumica e botës, për shembull, Kombet e Bashkuara, nuk e përkrahin iden që populli hebre të banojë në tokën e Izraelit, në tokën e premtuar. Kjo nuk përbën asnjë lloj ndryshimi për Perëndin. Kjo do të ndodhë dhe po ndodh tashmë. Prandaj më lejoni që të pyes sërish. A keni pritshmëritë e duhura profetike në lidhje me Izraelin? Le të marrim Biblat dhe le të shohim bashkë në librin e Romakëve, kapitulli 11. Shumë herë, ndërkohë që flas për Izraelin me një grup të caktuar, marr reagimet më zhgënjyese nga njerëzit. Mund të më thonë gjëra të tilla si: "Këto janë në dhjetën e vjetër." Po, por kjo është fjala e Perëndis. Ky është shkrimi. Të mendosh që vetëm se diçka është shkruar në Tanak, në Biblën hebraike, në dhjetën e vjetër, atëherë nuk është më e vlefshme, që kemi mbaruar me këtë pjesë? Miqtë mi, kjo është herezi. E gjitha fjala e Perëndis është më e rëndësi sot. Por më lejoni që t'ju theksoj se ajo që do të ndaj është nga dhjata e re. Vjen nga një autor, që është apostulli Paul. Comes from the New Testament. Comes from one writer, and that is the apostle Paul. So look with me to that 11th chapter of the book of Romans. We began that chapter last week, and the next two lessons, we're going to see some important things concerning what we should expect concerning God moving in the land of Israel and also among the Jewish people to bring them to faith in order that God's purposes can be. Prandaj le të shohim bashkë në kapitullin 11 të librit të Romakëve. Këtë kapitull e filluam javën e shkuar dhe gjatë dy mësimeve të ardhshme do të shohim disa gjëra të rëndësishme në lidhje me atë që duhet të presim për sa i përket asaj që do të bëjë Perëndia në tokën e Izraelit, por edhe mes popullit hebre, për të sjellë ata në besim, në mënyrë që të përmbushen qëllimet e Perëndis. Pa një pakicë të Izraelit, mbretëria nuk do të fillojë. Prandaj le të fillojmë. Libri i Romakëve, kapitulli 11. Le të fillojmë me vargu 11. Po shkruan Pali dhe po thot këto fjalë: Unë them pra, dhe tema është vërtet në lidhje me popullin hebre. Ai bën këtë pyetje: mos u penguan që të rrëzohen? Ka mësues që thon kështu: që Izraeli e ka shkelur beslidhjen dhe Perëndia i ka braktisur dhe i ka zëvendësuar me kombe të tjera. A është ky këndështrimi i apostullit Paul? A është kjo ajo që mësojmë në dhjetën e re? Pra Paul i bën pyetjen: mos u penguan? Po, janë penguar. Por vazhdon: mos u penguan që të rrëzohen? Që do të thotë që të rrëzohen nga qëllimet e Perëndis dhe që nuk janë më popull i beslidhjes, që janë zvendësuar ose janë thjesht mianuar për gjithmonë? A është ky këndvështrimi i duhur? Jo, nuk është. Vini re përgjigjen e Palit për këtë pyetje: mos u penguan që të rrëzohen? Ai përdor një fjalë mohuese të njohur. Ai shkruan mi geneto.
as pak. Kjo frazë ka kuptimin, kjo s'është e mundur. Prandaj nëse dikush ju thot se Perëndia e ka zëvendësuar popullin hebre me njerëz të tjerë, me kombe të tjera, që ai i ka braktisur dhe që toka e Izraelit nuk ka më rëndësi, ky njeri e ka gabim. Ky njeri po flet herezi. Ky njeri nuk po i bazon mendimet e tij mbi atë që na thot shkrimi dhe më specifikisht me atë që duhet të presim. That person is wrong. That person is speaking heresy. That person is not basing their remarks upon what the scripture says. Specifically, what we should expect. Paul has a perspective. Paul has an expectation. Why? Well, let me give you one example. Pali ka një këndvështrim për këtë. Pali ka pritshmëri. Pse? Për këtë po ju jap një shembull. Te një e Thesalonikasve, kapitulli 5, vargu 1, Pali flet dhe u drejtohet besimtarve. A i thot, sa për kohët dhe për stinët, vlezër, i drejtohet motrave dhe vlezërve në besim. Sa për kohët dhe për stinët, vlezër, nuk keni nevoj që të shkruaj. Po flet për ato që do të ndodhi në fundin e ditëve. Pse? Sepse profetet kanë folur për këto. Profetet i kanë zbuluar këto gjëra. Pra nëse jeni një nga këta njerëz që mendojnë se këto gjëra i përkasin dhjatës së vjetër, atëherë jeni në kundërshtim me atë që besonte Pali. Kur Pali flet për shkrimin, kryesisht ai ka fjalën për dhjatën e vjetër. Dhe ato që thot dhjata e vjetër në lidhje me ditët e fundit dhe për këto kohë dhe stin, çdo gjë që ai ka shkruar, të gjitha këto gjëra kanë ende rëndësi. Ato do të përmbushen. Kjo është arsyeja pse po shohim këto që po ndodhin sot në botë. Bota po kalon një ndarje mes atyre që lëvizin nëpërmjet besimit dhe atyre që refuzojnë besimin, mes atyre që bëjnë një jetë në rebelim. Dhe një nga gjërat që Perëndia përdor për të na treguar se kush është vërtet populli beslidhjes së re, ai përdor tokën e Izraelit dhe popullin e Izraelit dhe kam fjalën për popullin hebre në kuptimin e përgjithshëm. Those who reject faith, those who live a rebellious life. And one of the things that God uses to show who indeed are his new covenant people. He uses the land of Israel and the people of Israel. I'm speaking about the Jewish people in a general sense. If we don't have Nëse nuk kemi pritshmëritë e duhura në lidhje me tokën e Izraelit dhe popullin e Izraelit, nuk do t'i kuptojmë ato që Perëndia po bën në ditët tona. Dhe ajo që është më tragjike është fakti se kur Perëndia lëviz në besim, kërkon që ne të jemi pjesëmarrës me Perëndin, që ne të bashkohemi së bashku me ato që Perëndia po bën. Është shumë e rëndësishme që të shohim gjithnjë më shumë hebrejnë të rikthehen në tokën e Izraelit. Pra thot, po, ata, pra popull hebre është pënguar, por mos mendoni se ata janë rëzuar nga Perëndia. Më pas thot, por me anë të rëzimit të tyre, pastaj do të na tregoj se çfarë ka sjellë rëzimi tyre. E përsëris, që këtë duhet ta shohim nga këndvështrimi i duhur. Perëndia bën një zgjedhje, dhe Perëndia do ta përdorë atë që ka zgjedhur. Pyetja është si? Ata ose do të nënshtrohen, lavdi Perëndis kur kjo ndodh. Kur ne nënshtrohemi zgjedhjes së Perëndis, kur ne jemi pjesëmarrës të bindur në gjërat e Perëndis, ne do të bekohemi. Por kur një njeri që është i zgjedhur nga Perëndia, si shembull për këtë morëm faraonin, faraoni u zgjod nga Perëndia, që Perëndia të lartësohej në Egjipt dhe në mbar botën. Faraoni u rebelua kundër kësaj, por Perëndia nuk e largoi me njëan faraonin, por ai vazhdoi ta përdorte atë për qëllimet e tij. Dhe madhështia e Perëndis u pa në jetën e faraonit. Si, përmes shkatrimit të faraonit, përmes ndëshkimit që i dha Perëndia faraonit, duke e shkatruar ushtrinë e tij dhe pavarësisht dëshirës së faraonit, populli u la të shkonte. Saktësisht siç tha Perëndia, se do të ndodhte në fund. Edhe pse faraoni nuk u bind, sërish Perëndia e përdori. Por për shkak se zgjodhi të mos bindej, faraoni nuk mori bekime, por mori mallkimin dhe në fund u shkatrua. But God didn't cast Pharaoh aside. He continued to use Pharaoh for his purpose. And God's greatness was seen in the life of Pharaoh. How? By Pharaoh's destruction. By God punishing Pharaoh and destroying his army. And despite Pharaoh's desire, the people were sent forth exactly as God said ultimately it would happen. Pharaoh, because he disobeyed, God still used him. But because he was disobedient, Pharaoh did not receive blessing, but he received that curse and he ultimately was destroyed. So God is going to use Pra Perëndia do ta përdorë atë që ka zgjedhur. Dhe ai ka zgjedhur Izraelin, edhe pse ata janë penguar, edhe pse ata kanë bërë shkelje. Vini re se çfarë na thuhet në vargu 11,
pjesa e dytë, por me anë të rrëzimit të tyre, çfarë erdhi? Shpëtimi i jo hebrejve. Izraeli refuzoi në pjesën më të madhe. Duhet të kuptojmë diçka në këtë pjesë të librit të Romakëve. Romakëve kapitulli 11. Perëndia do të flasë me terma të përgjithshme. Ai po flet për Izraelin si komb në përgjithësi, por gjithmonë do të ketë një pakicë, një përjashtim. Ai gjithashtu po flet edhe për kombet dhe sërish flet për kombet në kontekstin e përgjithshëm. Nuk flet për individ në veçanti, po flet në kontekstin e përgjithshëm. Pra, çfarë ka ndodhur? Për shkak të refuzimit të Ungjillit nga ana e Izraelit të mesazhit të shpëtimit, sepse ky është Ungjilli, i vetmi mesazh shpëtimi. Ungjilli i është dhënë gjithë kombeve. Mos do të thotë kjo se kushdo që është pjesë e çdo kombi e ka pranuar? Sigurisht që jo. Por Ungjilli është përhapur. Qëllimet e Perëndisë, ato që ai tha, pavarësisht mosbindjes së Izraelit, sërish ky Ungjill është përhapur dhe shumë njerëz nga kombet e kanë pranuar. Lavdi Perëndisë për këtë. Pra ai po na mëson një parim. Le të shohim sërish. Ai shkruan, cili është rezultati i rrëzimit të tyre? Shpëtimi i jo hebrejve. God's purpose is what he said. Despite Israel's disobedience, that gospel has still gone forth and many of the nations have received. Praise God for that. So he's teaching us a principle. Look again, he writes, but their transgression, what's the outcome? The salvation of the nations. Look now to the next verse, verse 12. Tani le të shohim në vargun 12. Edhe, pra këtë bekim, shpëtimin që ka ardhur për kombet, Perëndia do që ta përdorë. Pse? Që të nxisë hebrejt, që t'i bëjë ata xhelos për të njëjtën marrëdhënie me Perëndin. Për të njëjtën lavdi që është treguar përmes besimtarëve nga të gjithë kombet. Izraeli duhet të nxitet. Duhet që të bëhet xhelos për këtë. Prandaj në vargun pasardhës, në vargun 12 ai na thotë: "Edhe nëse rrëzimi i tyre, çfarë është?" Ktu na i tregon duke përdorur një fjalë tjetër. Është fitim për botën. Çfarë po ndodh? Ja se çfarë kërkon të na thotë. Për shkak të refuzimit të Izraelit, ky mesazh i Ungjillit ka pasuruar botën. Kjo e vërtetë e Mesias, ajo që ka bërë Mesia, është shpallur në mbar botën. Lavdi Perëndisë për këtë. Pra refuzimi i Izraelit, pengimi i tyre, nuk e pengoi planin e Perëndisë. Nuk u bë pengesë për qëllimet e Perëndisë. Perëndia vazhdon me planin e tij, por Izraeli nuk është bekuar. Izraeli për shkak të mosbindjes ka vuajtur shumë. Prandaj çfarë thot Pali? Pali thot se si rezultati kësaj, ky mesazh i shpëtimit, kjo pasuri e fjalës së Perëndisë ka pasuruar botën. Dhe vazhdon pastaj në pjesën e dytë të vargut 12. Dhe përdoret një fjalë që ka kuptimin dështim ose humbjen e diçkaje. Pra, humbja e tyre ose dështimi i tyre, çfarë ka sjell? Duke përdorur të njëjtën fjalë, na thot se ka sjell pasuri dhe fitim për kombet. And therefore, what does Paul say? Paul says as an outcome of that, this message of salvation, this richness of God's word has enriched the world. And he also says, look now at the second part of verse 12. And this is a word for failure, or it can be the word for losing something. Their loss, their failure, what has it brought about? He says, and he uses the same word, the richness, the wealth to the nations. Now, look at the end. Tani le të shohim fundin e vargut 12. Ai bën një pyetje. Ai thot, nëse ky refuzim, kjo mosbindje, kjo shkelje e tyre, ky dështim, kjo humbje ka sjell pasuri për kombet, i ka pasuruar ata me fjalën e Perëndisë për shpëtimin. Sa më e madhe do të jetë plotësia e tyre, pranimi i tyre. Pse është e rëndësishme kjo? Është e rëndësishme sepse ky varg na tregon diçka. Shpresoj që të mund ta dalloni se çfarë. Ky varg na tregon se Pali parashikonte diçka. Ai priste që populli hebrej të vinte në plotësinë e Perëndisë përmes kujt? Përmes mesazhit të Ungjillit. Duhet të kuptoni se nuk ka një rrugë për një hebre dhe një rrugë tjetër për një jo hebre. E vërteta e Perëndisë është e vërtetë për të gjithë njerëzimin. Prandaj, Pali parashikon dhe pre diçka, sepse ai ka lexuar profetët. Ai ka dëgjuar dëshminë e Mesias. Dhe Mesia gjithashtu na tregoi se do të vijë një kohë kur Izraeli do të drejtësohet me Perëndin. Që Izraeli dhe e dim se si, përmes shumë vuajtjesh, gjë për të cilën nuk jam i lumtur dhe nuk dua të shoh të afërmit e mi të kalojnë vështirësi. Por ajo që na zbulon Perëndia dhe profetët është një kohë e nevojshme, të cilën Jeremia e quan ngushtica e Jakobit. Është e nevojshme, por cili është rezultati i saj? Në hebraisht në thuhet, Ets, Rahih, El Jakov, Jumemena, Joveshea.
që do të thotë është kohë ngushtitëse dhe vuajtësh të mëdha për Jakobin. Pra, për popullin hebre. Por për saj, çfarë na thot? Jevesheja, që do të thotë ai do të shpëtohet. Pra, nga ana profetike, duhet të presim që të vijë një kohë kur Jakobi, pra populli hebre, do të shpëtohet. Të gjithë ata? Jo, një pakicë e tyre. Dhe le të shohim çfarë na thot Pali në vargun 12. Ai na thot se nëse ata po pengohen, nëse ata po dështojnë ose humbasin, kjo do të sjellë pasurim dhe fitim përmes së vërtetës së Perëndis, përmes ungjillit për kombet. Por sa më e madhe do të jetë plotësia e tyre, sjella e një pakicë për tyre në popullin e beslidhjes së re të Perëndis. Umemena Yevashea, which means a time of trouble, intense suffering for Jacob, meaning for the Jewish people. But from it or out of it, what does he say? Yevashea, which means he will be saved. So we should anticipate prophetically that there's coming a time when Jacob, meaning the Jewish people, are going to be saved. All of them? No, a remnant. And Paul says, look at the end of verse 12. He says, if there Vargu 13, na thot, tani po ju flas juve, kujt juve, kombeve. Po flet Pali, sepse thot, sepse unë jam e të vërtet apostulli kombeve. Dhe pastaj thot, se po e lavdron shërbesën e ti, po e thekson, përdor fjallën lavdroj, por me kuptimin që po e thekson shërbesën e ti. Pse? Sepse ai di diçka. Izraeli duhet jetë një bekim për kombet. Dhe Pali po gëzohet që Perëndia e ka thirrur atë. Këtë e dim nga përvoja që pati Pali rrugës për në Damask, që ai u thirr për të qenë apostull për kombet, për të predikuar për para drejtuesve dhe mbretërve mesazhin e ungjillit. Dhe sa shumë e ka përdorur Perëndia apostullin Pal. Lavdi Perëndis për besnikrinë e tij. Pali po shkruan sepse fryma e shenjtë ka frymëzuar që të shkruaj. Dhe Pali po gëzohet dhe po thekson këtë thirrje që mori si apostull për kombet. Because he knows something. Israel is supposed to be a blessing to the nations. And Paul is rejoicing that God has called him. We know from this experience that Paul had on the road to Damascus that he was called to be that apostle to the nations, to testify before leaders and kings. That's gospel message. And how God has used the apostle Paul. Praise God for his faithfulness. Paul's writing down what the Holy Spirit inspired him to write down. And Paul rejoices. He's emphasizing this call that he received as the apostle to the nations. Now, verse 14. Tani, le të kalojmë në vargun 14. Ai kërkon që të dëshmoj kombeve. Pse? Ai thot, për të provuar se në ndonjë mënyrë mund t'i provokoj, se mos i shtije në zeli ata që janë mishi im. Çfarë nuk kupton kur thot mishin tim? Ai e ka fjalën për farefisin e tij, për të afërmit e tij. Me fjalë të tjera, duke qenë se është hebre, kur thot mishi im, e ka fjalën për njerëzit e tjerë hebrejnë. Ai thot se do që të ndjek dhe të jetë në përputhje me strategjinë e Perëndis. Cila është kjo? E po, jo hebrejt për shkak të refuzimit të Izraelit, pengimit të Izraelit, dështimit i Izraelit, humbjes i Izraelit, ungjilli shpërndahet te kombet dhe Perëndia thot se kjo gjë mund të provokoj popullin hebre. Pra Pali është i përkushtuar ndaj thirrjes së tij që të jetë apostull për kombet. Pse? Ai kërkon që të nxit, ai kërkon që të bexheloz mishin e tij, si shprehet vet, dhe ka fjalën për popullin hebre. Dhe ai thot në fund edhe të shpëtoj disa prej tyre. Dhe kjo është dëshira e Palit, që të përdoret nga Perëndia në mënyrë që përmes Palit edhe një pjesë e popullit hebre të njohë shpëtimin. Ai është apostull për kombet, por në zemrën e tij ai gjithmonë ka patur një pikë të dobët për popullin hebre. Dhe nëse mund të sugjeroj me fjalë më të fuqishme të mundshme, që edhe ju kështu duhet të bëni. Kujtoni se çfarë kemi studiuar në kapitullin e parë të Romakëve. Romakëve kapitulli 1 vargu 16. Aty na thuhet se fillimi i ungjillit ju dha hebrejve, pastaj edhe jo hebrejve. Dhe Pali, edhe pse ai është apostull për jo hebrejt, ku shkon ai? Sa herë që shkon në një qytet, vendin e parë që viziton, dhe këtë mund ta kontrolloni vetë për shembull në librin e veprave të apostujve. Ai viziton sinagogat. Pali, duke qenë apostull për jo hebrejt, gjithmonë thekson dhe e shpall ungjillin edhe për popullin hebre. Romans chapter 1 verse 16. It says here that the gospel is given to the Jew first and also the Gentile. And Paul, although he is the apostle to the Gentiles,
Where does he go? He gets to some city, and the first place he visits, and you can check this out, for example, in the book of Acts, he visits the synagogue. Paul, being the apostle to the Gentiles, he always emphasized speaking that gospel to the Jewish people as well. Now, look at what he says in the next verse, verse 15. Which is going to be Tani le të shohim se çfarë na thot në vargun tjetër, në vargun 15, që do të jetë edhe vargu i fundit. Ai na thot në vargun 15, sepse në qoftë se refuzimi tyre, kjo është e përkohshme. Më lejoni t'ju jap një shembull për t'ju treguar se ku e kam fjalën. Shohim se populli hebre, fëmijët e Izraelit, nuk ishin besnik ndaj Perëndis. Çfarë ndodhi? E po lexoni pak profecinë e Jeremias. Ata u çuan në mërgim. Perëndia i dëboi, por për një periudhë të kufizuar kohe. Për 70 vjet. Dhe në të njëjtën mënyrë, Izraeli ka kaluar një kohë ndëshkimi, një kohë kur është lënë më njan. Por gjërat po ndryshojnë në ditët tona. Nëse kthehemi pas në vitin 1948, çfarë ndodhi atëherë? Shohim që Perëndia filloi të lëvizë për të themeluar shtetin modern të Izraelit. Lavdi Perëndis për këtë. Dhe përpara kësaj kohe, dhe sidomos pas kësaj kohe, edhe në ditët e sotme, siç e kam përmendur shumë herë gjatë këtij mesazhi, dhe siç e parashikon profeti, Perëndia po e rikthen popullin hebre në tokën e tij. Dhe çfarë di Pali? Pali i di profecitë. Prandaj ai ka pritshmëritë e duhura. Ai e di se çfarë duhet të pres. Le të shohim se çfarë na thot në vargun 15. Sepse në qoftë se refuzimi i tyre, çfarë solli? Potencialisht është pajtim për botën. Ungjilli u shpërnda nëpër të gjithë kombet. Dhe ne dim diçka. Dim se do të ndodhë diçka përpara se Izraeli të sillet në mbretëri përmes besimit të kjo ungjill. Përpara se të kthehet në besim të Perëndia për shkak të kësaj kohe vuajtjesh. Dim diçka, për shembull, ajo që na thuhet te Mateu kapitulli 24, një kapitull shumë i rëndësishëm për të ardhmen. Në vargun 14 na thuhet se përpara se të vijë mbarimi, është e nevojshme që ky ungjill i mbretërisë të predikohet në të gjithë kombet. Dhe vetëm pasi të predikohet në të gjithë kombet, si një dëshmi për ta, vetëm atëherë do të vijë fundi. Ne po jetojmë në një kohë shumë të rëndësishme profetike, në lidhje me programin kohor të Perëndisë. Ky ungjill ka shkuar te shumica e kombeve. Dhe prandaj, jo rastësisht, por përmes ndërhyrjes së Perëndisë, shohim kombin e Izraelit dhe shumicën e popullit hebre në mbar botën të kthehet në tokën e tij. It says, for example, in Matthew chapter 24, a very important end-time chapter, and verse 14, it says, before the end, it is necessary that this gospel of the kingdom be proclaimed to all nations. And only after it goes forth to all nations as a testimony unto them, then that end will come. Well, we are living at a very significant time prophetically on God's timetable. That gospel has gone forth to most nations. And therefore, it's not by chance, but by the providence of God, we see the nation of Israel and we see the majority of the Jewish people throughout the world have been brought back to the land. So he says here, for if they're casting away, prandaj na thot këtu, sepse në qoftë se refuzimi i tyre është pajtim për botën, që potencialisht ky ungjill të shpërndahet në të gjithë kombet, ai vazhdon të thot, çdo të jetë pranimi i tyre. Çfarë do të ndodhë kur ata të pranojnë ungjillin? Përpara se të ia përgjigjen, duhet të ndaloj për pak për të korrigjuar diçka që e mësojnë shumë njerëz. Në fakt është një organizat në Izrael. Më pëlqejnë njerëzit e asaj organizate. Bën shumë punë të mira, por po mësojnë diçka që nuk është e vërtet biblikisht. S'është e nevojshme që ta përmend emrin e kësaj organizate, por më lejoni që të trajtoj pak këtë doktrinë të rreme. Ja se çfarë mësojnë. Ata thonë, bazuar mbi atë që sapo kemi studiuar, se nëse ky refuzim i ungjillit nga ana e Izraelit ka sjellë atë që mund ta quajmë një rrezim mes kombeve, që shumë jo hebrejnë po shpëtohen nga çdo fis, popull, komb dhe gjuhë, lavdi Perëndis për këtë. Atëherë çfarë do të sjellë pranimi i ungjillit nga Izraeli? Në vend që ta shohin shkrimin dhe ta kuptojnë këtë, e dini se çfarë thonë? Që kjo do të sjellë një rrezgjim më të madh. Ata thonë, na mbështesni ne, sepse po punojmë në Izrael dhe kur të sjellim gjithnjë më shumë hebrej në besim, sa më shumë izraelit tek ky ungjill, kjo do të nxjisë një kohë të jashtëzakonshme rrezgjimi në mbar botën. Do të doja që të ishte kështu, por nuk është kjo ajo që shohim në shkrim. Nuk është kjo ajo që thot Pali. Gjithmonë duhet ta bazojmë teologjinë tonë në tekstin biblik. And when we bring more and more Jewish people to faith, Israelis to the gospel, that is going to trigger an unbelievable time of revival throughout the world.
Well, I wish that was the case, but that's not what we see in the scripture. That's not what Paul says. See, we need to always base our theology on the biblical text. Look again at this verse. For if sepse në qoftë se refuzimi tyre, pra lënia përkohësisht me njanë tyre, ne e dim që Perëndia do të çojë në mërgim popullin për një periudhë të kufizuar kohë, përpara se të rikthej sërish. Në qoftë se refuzimi tyre është pajtim për botën, çdo të jetë pranimi tyre, ripërtëritja e tyre. Dhe na i tregon këtë, përveç se kalimi për vdekjes në jetë. Çfarë do të thotë kjo, kalim për vdekjes në jetë? Këtë mund ta përkufizojë në një mënyrë tjetër vetëm me një fjalë, ringjallje. Ajo që Pali po bën këtu është se po përdor një shprehje, kalimi nga vdekja në jetë. Çfarë është kjo? Ringjallje. Siç e kam ndarë shumë e shumë herë me ju, sa herë që përmendet ringjallje, kjo ka lidhje me mbretërinë. Ringjallja lidhet me themelimin e mbretërisë së Perëndisë. Ajo që Pali po thot dhe që do ta shohim këtu, do ta prekim pak këtë temë javën tjetër dhe do ta trajtojmë me imtësi një javë më pas, kur të përmbyllim Romakëve kapitulli 11. Pali po thot se kur Izraeli, kur një pakicë e Izraelit të vinë në besim, çfarë duhet të presim? Themelimin e mbretërisë së Perëndisë. Pra, kur ai thot se çfarë do të sjellë pranimi tyre, përveç se kalimin nga vdekja në jetë, kjo ringjallje. Një kohë rizgjimi? Jo. Pse them jo, në mënyrë të prerë? Sepse kur Izraeli të drejtësohet, ka një kohë për johebrejnë. Pali flet për plotësinë e johebrejnëve. Dhe pasi të ndodh kjo, siç do ta shohim, Perëndia do ta kthejë vëmendjen e tij nga Izraeli. Një pakicë prej tij do të shpëtohet, dhe çfarë do të ndodh më pas? Do të themelohet mbretëria e Perëndisë. What's it going to bring about? A time of revival? No. Why do I say no emphatically? Because when Israel gets right, see, there's a time for the Gentiles. Paul speaks about the fullness of the Gentiles. And when that happens, as we're going to see, këtë do ta shohim gjithnjë më qartë gjatë dy javëve të ardhshme, kur të shohim pjesën e fundit të asaj që ka shkruar Pali në kapitullin 11 të Romakëve. Një kapitull i jashtëzakonshëm, një kapitull i rëndësishëm, që do të përmbyllet gjatë dy javëve në vazhdim. Deri atëherë, Perëndia ju bekoft. Shalom nga Izraeli. A great chapter, a significant chapter, which will complete in the next 2 weeks. Until then, may God bless you. Shalom from Israel.